Mirëmëngjes, mirë se vini në program, është Wake Up në Top Albania Radio, edhe në ekranin e Top Channel. Mirëmëngjesi, Engjina Sufi, Nada Muçaj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi të gjithëve. Ah, ja ku je, okej. I'm here. Ja doli. Po, Wake Up doli nga lulja, si kur nga dalë nga lulja e mbyllur, duket. Wake Up and Never Give Up. Yes, yes, yes. Ej, është... Jeni bërë të dy si zambak të barë. Ah, shiko, po, falim dhe. Jeni kombinuar. E me përbere shetë. Shumë kanë shumë. Që... Si the bar. Qonë tek pyet, ja. Ti e liqeni, ja ujra, do me të në... Po, kryo një pejsaj. Mone, mone, kështu. Ndoshta. Moneja me zambakët art, e... Art, në këtë tavolin. E mirë, o mirë, i përfityroni këto gjëra juve në radio. Fillon me një portret të Mone. Shikoj, kush emision tjetër? Cili emision tjetër, duhet tem? Asnjë. Ju zgjon juve me një portret të... portret, një pa, tablo të Mone. Me zambakët, me pejsaj, me... Gjera të bukra, kështu. Do flasim për gjera të bukra. Si ndjeshti? Mirë. Se di që je në lodhje tani se ka qenë ditë gjatë. Në limitet e tua, këto janë dy javë të ngarkuara, kështu që normal. Jam e lodhur, nuk mund të them se jam. Janë dy javët e fundit mbas 50 javësh të tjera të këtij viti. Ku njësoj duhet japësh maksimumin, ndoshta edhe më shumë. Ndoshta ka një lodhje më të madhe këto dy javë. Shumë. Ka një lodhje të madhe thon njerëzit. Po lexoj këtë artikull në media botërore, quhet burnout, domethënë si fund viti. Është një lodhje jo si ajo që ja fut gjumin dhe zgjohesh i çlodhur, por është një lodhje edhe mendore, edhe fizike, edhe emocionale. Edhe shumë njerëz po e përjetojnë këtë. Që duket edhe sikur truri nuk flet, domethënë, se praktikisht është lodhur. Po pyetja është si shpërndesh. Sepse kemë mendjen ndoshta edhe të fillimit, mendon që do nisi një kapitull i ri, edhe këto janë ato ditët e fundit që hajde, shtyesi të shtysh, se do kesh një mundësi tjetër, po thjesht vazhdojnë ditët. Kjo është, ky është tempi. Gjithta gjë, kupton? Është kalon. Një ndryshon një numër. Si rikuperoheni ju, goca? Kur jeni të lodhura, për shkakun të lodhura kështu, në përgjithësi, po them, ëh, se ajo se çat drut, po bëj ajo lodhja e përgjithshme. Po ajo ndihmon. Gjum, okay. Duhet patjetër gjum. Gjum dhe dush, dush dhe gjum. Me gjum. Ose thjesht edhe sikur të rishtrir dremis, thjesht më më qetson. Më thjesht vetëm disa minuta. Por po e ndroj këtë kohë. Këtë kohë po e ndroj atë 10 minutë në mëngjes, më falni, ëh, unë dashuroj wake up. Tashmë jam mos më thoshë në gjumë, rikuperohem duke shkuar në mal, rikuperohem duke bërë yoga, rikuperohem duke marrë me këtë lodhje, kështu që. Kupton nga këto gjëra që jo, ne flem, ne flem. Është mirë, është mirë. Është si karikohesh kur ti gjumë, kështu që duhet ajo gjë, merr energji. Është vërtet ashtu. Rëndësia e gjumit e pamohshme, e jashtëzakonshme. E bëjmë thënien e ditës, goca? E bëjmë. Edhe ajo është nga Megi Khan. Thuaj e fjallën tënde edhe nëse zëri të dridhet. Ma përgjen shumë kjo. Shkurt e pasakt. Pra thuaj e fjallën tënde edhe nëse zëri të dridhet. Edhe nëse mekesh me lot në sy. Unë kam të drejt gjithsesi. Është pak torturuse në fakt. Po, duke të me pra. Sigur e një tuar. Po kam për shtypen që mjekra, mjekra. Përveç diçka e pa, dridhet edhe vazhdon ndërkohë. Mua më ndodh kjo gjë në shumë situata që emocionohem, po e di që në fund të ditës un kam të drejtë për atë gjën, më bën edhe të kuptoj më shumë, të jem më racionale, të shikoj se si mendojnë të tjerët, po gjithsesi jam krenare për veten time që them më mirë e thash e hoqa qafe, e bëra timen, sesa ta mbaja të brengën me vete. Qafën kam me qafe, s'kam asnjë qafë. Shqipja, e vërtet. Shikoj, më pëlqen kjo, më pëlqen sepse thotë edhe nëse zëri të dridhet, që do të thotë se ndoshta e ke për herë të parë, ndoshta sa ke guximin e duhur, po duhet ta mbledhësh, ta grumbullosh, ta gjesh forcën. Dëgjoj njërin që thoshte një ditë kur më duhet ishte Morgan Freeman në një video, dhe thoshte kur ti kërkon Zotit për kurajo, mendon se Zoti të jep kurajo apo të jep shansin për të treguar kurajoz. Pra edhe gjërat e tjera, pra e Zoti të jep shansin që ti ta mbledhësh veten dhe ta tregosh kurajon. Nuk thjesht të bën kështu kurajoz me shkopin magjik. Ndoshta nuk ka të bëj me frikën që ti ke për të përballur me njerëzit e tjerë, po është edhe kjo që ti e respekton këta njerëzit e tjerë, por gjithsesi do duhet ti hapësh syt në një farë forme dhe ti thuash mendimin tënd. Prandaj ndoshta edhe të dridhet zëri sepse mendosh dy herë, po jo se i trembesh diçka i realisht. Po, pa mendosh edhe në një vend për shembull si Shqipëria, po jo vetëm, po ku ca status quo janë të vështira, janë këto pushtetet e errta apo gri që nuk lëvizin prej kohësh, ku të rinjve u duhet që të ndërmarrin një hap të thonë sa gjëra, po s'kan guxim, se prindërit kanë thënë gjithmonë, "Qepë, ç'të duhet ty të keqen mami se traumat e komunizmit prindrit u abasojnë fëmijëve." Riti, riti mos folë edhe edhe fëmijët s'flasin, edhe po, durojnë, edhe edhe studentët keq trajtohen etj etj etj, dhe kur dalin atje natyrisht herën e parë, 2-3, mund edhe të dridhet zëri, po është mirë të dridhet, po ta thonë. Këtë po mendoja që ndoshta në vetvete kjo thonjë është më revolucionare se kaq, pra më revolucionare se sa thjesht diçka
personale, e jotja me dikë tjetër përballë. Dhe varet si e gjykon gjithë situatën. Është një fjalë më e madhe se aq, ti do ta mbërtasësh më shumë. Kështu që bërtit. Do shta për shoqërinë. Sufi bërtit. Dhe unë më njëherë po bëj pyetjen e ditës. Ju mund na shkruani e dini në 069442873. Pyetja e ditës për sot është kjo. Cilat tradita që sjellin fat ruani në familjen tuaj? Po e vështirë kjo. Për mua është lehtë. Ne në familjen ton bënim edhe bëjmë kulaçin, kulaçin dhe në kulaç vinim një monedhë. Një monedhë. Kur bëhet kulaçi, po. Dhe pastaj se tradita ishte që do bëhet përsheshi, po se jemi nga jugu ne, bëhet përsheshi me ngjeljen e detit dhe duhet të thërmohet kulaçi. Të thërmohet në përshesh dhe kujt i bie? Po ti duhet të zgjidhësh një copë kulaçi që. Po se thyet ajo, po. Se po u shkërmosh pastaj si? Duket leku. Jo, nuk duket monedha. Po pra, ne kemi këtë po e bëjmë byrek, e bëjmë për ditën e verës. Po edhe ajo është, po. Ajo është me gjeturinat, Besniku ka shkruar që diçka që ne kemi vënë në shtëpi është patkoj kalit, sepse thonë që sjell fat. Po, e kanë ca njerëz. E di, e shikoj kështu her pas here. Po, kur ishte vogël vrisja mendjen se pse ishte ajo atje. E kanë patur shumë dyer në fakt. Sot nuk e shesh pesh, po un thjesht nuk e kuptoj disa bestytni. Për shembull, un e kam tendencën ta lëj çantën edhe në tokë, edhe nuk e kam problem nëse jam në një tavolinë në ku. Po. Po se di se ke problem varfërinë, është jo. Është çështje koncepte. Kështu thonë. Në shtëpinë tënde lejohet, por thonë në shtëpi të tjera, pra kur je në zyrë në kafe. Çantën tënde nuk duhet ta lësh në tokë. Nuk duhet ta lësh në tokë. Kështu di un fakt, kështu. Ne përmendëm dje edhe këtë të kokrave të rushit, se mesa duket fruta sjellin begati, të konsumosh 12 kokra rushi, sepse simbolika është 12 muajt e vitit dhe të ecën mbar. Kjo është për fund vit. Ka nga ata që lënë edhe dritare të hapur, që të ikin të këqija dhe të vinë të mirat brenda në shtëpi. Për natën e fundit. Ndërsa Angelida ka shkruar diçka që të vjen fati nëse dëshiron të mirën tek tjetri siç e do tek vetja, shpërblesh shumë fish. Pra këtë e pas ka si bërëqet. Është vërtet. Unë e kam dëgjuar këtë të kokrave të rushit të lëna edhe në tritare, gjithashtu në një kombinim të caktuar, edhe që nëpërmet për shkak të kësaj. Ka ata që bëjnë edhe fasule ose thjerza për natën e vitit të ri, sepse po ashtu edhe kjo sjell para. Italianët kanë përshtymin, kjo është traditë e importuar. Disa kanë gjuar shegën, që thonë që patjetër duhet konsumosh shegën. Tham mbathi dhe kuqe, tham gjithashtu. Po mua m'pëlqen ndonjëherë që sepse këto janë sigurisht okay. Se fusësh një monedhë në kulaç apo që në byrek apo kokrat e rushit e kjo ajo tjetra mbathjet e kuqe. Është e kuptueshme deri diku. Ato janë mendoj që është e bukur e këtyre gjërave është tradita familjare që krijohet apo kalimi që brez bas po, vërtet. Brez bas brezi sepse aty që i bie fati zakonisht i lihet një fëmijë që ti bjerë se gëzojnë më shumë edhe i gjenë monedhën atje dhe është po, një gjë tjetër interesante që e di unë të paktën nga familja ime është që në datë 1 ne nuk shkonim askund. Ti qëndrosh në shtëpinë tënde, nuk duhet të bësh këmbë tek dikush tjetër, thua, se varet si. Ndërkohë që prej vitesh, domethënë, shqiptarët datën 1 kanë patur vizita dhe qokat, ishte gjë më e tmerrshme. Domethënë, diska lar akoma pjata dhe vitit të ri. Po. Është dita para vitit dhe do presësh njerëz në shtëpi apo do i shkosh të tjerëve në shtëpi, domethënë. Ishte gjëja që bëj, sa atëre njerëzit nuk është se derdheshin lokaleve, gjërave si ka sot. Po pritet datën 1 që do mundsi. Jo, ashtu vinin. Së ka patur sa autobuzat. Të shkret verat akoma nga nata vitit 3. Nga kino studion kombinat. Në gjumë. Ka mund të ketë patur raste, për shkakun kur të vinte dikush, ti nuk doje që ky të bënte këmbë për këtë vit. E shikoj nga syri magjik. Po, e kupton? Mund të arrinte deri aty. Zile sa çande zile. Ska njerëj, jo, nuk ka njerëj. Çuni mi çuni, vërtet çuni mi çuni. O blindi se më kujtove këto mbathje të kuqe, me sa duket ka një bestitni tjetër. Unë jam i veshur. Gati. Të kuqet u vishkan për dashuri. Ka edhe disa mbathje të tjera që mund t'i vishni për natën e vitit të ri. Janë të gjelbra bra okay. Për të patur më shumë para dhe të verdha për më shumë profesionalizëm dhe rritje në karrierë. Edhe një herë ditën ngjyrat ju lutem. E kuqja për dashuri, po, iku. E gjelbra për para po. Dhe e verdha për profesionalizëm dhe rritje në karrierë. Pra barat si çfarë doni nga viti i ri. Në fundit të vitit të ri. Keni trinjë, kish që si të kolori. Po ti vesh të treja, por shumë të ndash ti qe për si tjetër sa po. Duhet të shkojmë te kënga e ditës. Ose ti ndash të tresh. Goca.
Okej, okay, na thoni juve, nëse në familje tuaj ka një tradit që ju bëni për fat të mbar, për mbarësie, gjithë të gjerët e tjere, në tregoni se si shkon kjo tradit, kemi dëshirë ta dëgjojmë. Paula Abdul, e famshme shumë në vitet 80 e 90, në vitin 2004, ishte në juri në X Factor në Shtetet Bashkuara, më falni, të quhet American Idol. American Idol, dhe ishte u rikthye në fam, po pikërisht atë kohë, në këtë datë, pra në vitin 2004, 20 vjetor, godet një makinë me makinën e saj edhe ikën nga skena e aksidentit, largohet, mirë po ishte mjaftë një orë dhe u mor vesh ishte ajo dhe ca muaj më pas akuzohet si thua penalisht nga policia për largim nga skena e një aksidenti. Rikthehemi edhe një herë në studio tani për të njohur me parashikimin e motit për ditën e sotme. Sot është e mërkurë, data shënon 20 dhjetor dhe në fakt moti do të jetë i shëndrueshëm me kthjellime por edhe me vranësira kalimtare. Era sot fryn nga lindja me një shpejtësi mesatare 13 km në orë. Ka një rritje të lehtë të temperaturave dhe mund të themi gati një stabilizim dhe e tillë do të paraqitet edhe deri në fund të javës. Temperaturat luhaten në këto vlera, në zonat malore -2 deri në 9 gradë Celsius, në zonat e ujta 6 deri në 15 gradë Celsius, në zonat bregdetare 1 deri në 13 gradë Celsius. Dalemi tani edhe tek vendet e rajonit për të njohur me temperaturat përkatëse. Prishtina zgjohet me temperatura -2 deri në 8 gradë Celsius, Podgorica 4 deri në 13 gradë Celsius, Athina 9 deri në 16 gradë Celsius dhe Shkupi -4 deri në 6 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohët me parashikimin e motit për datë 20 dhjetor. Dhe tani pyetja e pamundur. Pyetja e pamundur në Wake Up. Ata dëgjojmë. Pyetja e pamundur edhe sot lidhet me festat dhe në fakt ka të bëjë me një dhuratë e cila bëhet për pjesën më të madhe të njerëzve. Mbi 52% e njerëzve thuhet se këtë vit do të marrin këtë dhuratë. Çfarë mund të jetë, me çfarë lidhet? Është e zakonshme, është e jashtëzakonshme, është e bukur, është e shëmtuar. Nuk e di, nuk kam asnjë lloj informacioni dhe asnjë lloj ndihme deri tani, gjithsesi. Çorape me drerë. Ah, sa të bukur. Dua një pal, por jo. Nuk është kjo përgjigje. Dua një pal, çorape me drerë. E pyetës të pamundur. 069-442-8873, çfarë mund të jetë? Dhe fituesi sigurisht merr një shpërblim, një kupon në vlerën e 50 eurove në BioCenter. Bravo. Kjo është dhurata që kemi. Okej. Okay. Për momentin. Perfekt. Perfekto. Ju pëlqej vi? A pëlqej apo sa gjejmë përgjigjen se nuk e dim. Ta tregoj. Mbi 52% e njerëzve do të marrin këtë dhuratë. Do të marrin këtë dhuratë, po. Këtë vit. Duket sikur ka një konspiracion. Për vitin tjetër nuk e di, po këtë vit është e sigurt që do marrin këtë. Kujdes. Këtë vit. Kujdes. 069442873 069442873. Po shkruaj këtë historinë, shumë e trisht kjo, historia që është bërë publike, kam përshqipen dje, për dje, në Itali, një vrasje e një gruaje 20 vjeçare italiane, nga, më falni, 20 vjeçare është shqiptari që e ka vrarë këtë gruan, edhe që nga një shqiptari Kosovës, me emrin Bujar Fandaj, i cili ka vrarë Vanessa Balan, që prisë një fëmi. Ka ishë shtatzan. Ishte shtatzan, 2-3 mueshe, prisë një fëmi, ishte fëmija i saj dytë. Vanessa Balan ka qenë martuar me një burë tjetër. Edhe para një viti ka ndërprer marrëdhënien me bujarin, ka pasur një marrëdhënie me bujarin. Dhe bujari s'e ka pranuar këtë. Dhe për një viti e përndiqte, në tetor që ka shkuar në polici, edhe ka treguar atje se ky e ka kërcënuar pas ka ca video ku këta kanë qenë bashk, ku diun se çfarë, i ka thënë do t'i çojë te bujari. Ka kërcënuar. Po. Ka thënë që s'dua më të kem të bëj me ty dhe ky ka zgjedhur që ta presi tek dera e shtëpisë. Ta masakroj me thik. E ka rrahur, thuhet. E ka vrarë me thik. Dhe e ka qelluar të paktën 7 herë me thik. E pastaj e ka lënë aty, e ka lënë brenda dhe ka ikur, edhe i shoqi është kthyer në shtëpi. E ka gjetur. Dhe e ka gjetur në të vrarë. Edhe ky pastaj ka ikur me vrap. Ka qenë kjo ka qenë zgjidhja e situatës që është larguar me furgonin e kompanisë ku punonte. Po domethënë kjo është një histori super super përsëritur. Edhe në Itali ndodh se feminicidi është dihet edhe atje një problem shumë i madh. Shpesh edhe këto janë ato që konsiderohen gabimisht pastaj si krime pasioni. Ku ka pasion do dashurinë tuaj mand. Kjo do ishte domethënë kornizimi më i keq i mundshëm i kësaj që mediat mund të bëjnë është kur e ktheni krim pasioni dhe ishte një dashuri dhe ishte një ku diun se çfarë, e kupton? Dashuria nuk të vret. Ja, absolutisht jo. Apo të vrasit dy, bashkë me një bebe në barkë, si që ka ndodhë në këtë rast. 26 vjeç, shtatzan, kishte kërkuar disa herë mbrojtje, dhe fati saj u shënuaj tillë.
Tani unë këtë se kuptoj domethënë se si mund të vish te ky përfundim që thua, unë kjo është zgjidhja e kësaj situate. Se njerëzit dashurojnë, njën, ndonjëherë gjërat nuk shkojnë bar, kupton, punë e madhe, është një jetë dhe është edhi, psikologjike ndoshta. Po, e thonë këta stoikët për shkakun që thonë që gjithë thon edhe Aleksandri i Madh, edhe ai që i ushqente Gomarin Aleksandrit, njësoj përfunduan. Të gjithë shkojmë në një vend, në fund fare, dhe ti thua një jetë ke, e kupton, jetoje për çefin tënd edhe pa dëmtuar të tjerët, mendoj do ishte drejt, edhe veten. Sa sigurisht edhe tek ai besoj do ket pasojë shumë të mëdha kjo gjë. Mirë, okay, ne do të themi pas pak, por urojmë të dëgjojmë sa më pak nga këto në mos fare. 7:30 minuta në këtë moment, ju jeni me Wake Up në Top Albania Radio. Tani jemi gati që të luajmë. Kemi lojra për të bërë, kemi quiz-e për të bërë. Kemi anagrama për të bërë. Çes kemi të gjitha. Okej, shumë mirë. Kështu që nisim anagramën për mëngjesin e sotëm dhe shikojmë se kush nga ju do të bëhet fitues në këtë lojë. Anagrama sot është për një dhuratë nga Swarovski. Te qendra Metropol e Kokrishtindish, kështu që Swarovski. Për festash kristalet janë një zgjedhje shumë e mirë. Yes. Kemi vajzë sot në anagram, ajo quhet Ritilena. Oh. Ritilena. Ritilena kush? Ritilena Daco. Ritilena Daco. Kam unë të miq me emrin Daco, më shfaqja fjalë. Përshëndetje. Por Ritilena nuk i po. Ritilena. Ritilena Daco. Ritilena Daco. Duhet që të rivendosni shkronjat e këtij emri, pa quaj. Pra këtu fshihet një fjalë. Kjo është fshihet një fjalë tamam. Fshihet një fjalë me kuptim. 069-442-873 069-442-873 Për këtë lojë duhet luani në WhatsApp. Pra në shkruani, se jo të telefononi dhe të në thoni dua anagramën të këtë përgjigje. Në shkruani. Vetëm me mesaj. Thirja e fundit për Ritilena Datson. Thirja e fundit për Ritilena Datson. Pasajgjeri Ritilena Datson. Pasajgjeri Ritilena Datson. është vonë, avioni pëngrijet, pëngrit. E lam Ritilenon. Igu. Ok, shkojmë. Shkëm të lojë një për 100? Një për 100. Tani do të zgjidhim këtë enigmë të këtij mëngjesi. Numri i telefonit është 069 20 47 299. 069 20 47 299. Jep. Edhe ju mund të na telefononi tani për të gjetur numrin. Ai që e gjen numrin sigurisht merr një shpërblim, një kupon në vlerën e 100 eurove për t'i shpenzuar në Kiss Dance. Pra, të sistemoni pakës dëmbët se për një busqesh si fund vit rrezullici. Ta mbyllim me dinjitet. Të pastrojm kicat. Busqesh e Gomarit tek Shreku, më pëlqen. Edhe më shumë. Është madhe e bardhë. Kemi telefonuesin e parë, ajo është Laura dhe është në Sarand. Mirëmëngjes Laura. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Laura. Mirëmëngjesi. Si të mbarë. Edhe ty. Faleminderit. Laura na tregon dy fjalë për veten tënde. Çfarë bën ti? Po un jam mësuese anglishte, ke folur dhe një herë tjetër bash. Oh, shumë mirë, po. Si e ke nisur ditën sot? Shumë mirë, duke parë Wake Up-in. Ah, sa bukur. Po këtë verën e fundit tu desh ta praktikoje edhe më shumë anglishten, po themi rrugëve të Sarandës, megjithatë turist. Po, besoj se po. Un kam shumë vite në profesion, kështu që po. Okay. Sa ta të pyesin ti, where are the European Maldives? Zakonisht pyesin, kanë në dishan prakullore. Për kësa mirin, për ata në... Shë aty në Saran, pyetit janë të ngritur. Mirë, letë luajmë. Laura, nga 1 në 100, cili është numri jëtë për sot? Atëre, unë mendoj numrin 73. Laura, na vjen keq Laura. Sot kemi zgjedhur një numër më të vogël se sa 73-shi. Okej. Ditë mbar. Ciao, gjithë të mirat, faleminderit. Por Laura ka vendosur një limit të ri për gjithë të tjerët. Për ju që luani tani, jemi nga 1-shin në 73. 73-shi nuk është një numër në lojë. Për 1-shin ndoshta. E vërtet? Nuk po ja rendim. Po shikoj trafikun në kryeqytetin këto momente ndërsa flasim bashk dhe shikoj se pjesa e sipërme Unazës është e gjithë ngarkuar nga rrotullimi i Zogutzi këtu deri praktikisht kur përfundon tek kryqëzimi me rrugën e Dibrës tek tregu, pra rruga 5 Maji, gjithë këto, gjithë kjo pjesë e sipërme kështu shumë e ngarkuar. Gjithashtu edhe goxha zona të kuqe. Po. Ka. Kemi telefonatën e radhës, është Aldo i cili ndodhet në Tiranë. Mirëmëngjes Aldo. Mirëmëngjes Aldo. Ku ndodhesh ti? Ne po dikim rrugës për në 21-shi. Për të 21-shi, e njësur për punje, vetëm në makina, po? Se thua jemi njësur. Edhe për iki për punë. Okej, në regull. Mirë, jemi gati të luajmë, kemi një limit të rita. Ni jemi nga 1-shi në 73. Po, pa tjetër. Mën të afoj qupa numërin të luvim? Pa tjetër. Ja që s'u ke vetëm. Mirë më njës. Si që u esh?
Ajsi. Shumë emër i bukur Ajsi. Po le të dëgjojmë numrin që ti ke. Numri im është 36. 36. Ne kemi zgjedhur një numër më të vogël se 36, po ti ke bërë një super, domethënë, një super largim të numrave të tjerë dhe ke ndihmuar telefonuesin ose telefonuesen tjetër. Ajsi, bjerri prap telefonit. Gjithë mirë, ne do të të fitojë ti. Po shafojmë ditë mbar. Kalofsh i bukur. Edhe thua ju atyre gocave dhe çunave në klas që sot ke folur me wake up-in. Mos harro. Domethën ky zëri fëmijëve është aq pajstor, sa të shumë. Domethën e ke parasysh si meditim tani të vënë në gjumë, domethën të qetëson komplet. Jepini. Oh. Okej, okay, mirë. Nga 1-shi tek 36, tash çka bëraj ti? Nga 1-shi tek 36. Mos i mendim. Si çka bër? Ka bërë një punë mirë. Po sfitoj. Për të fituar një kupon tek Kiss Dent, tani do të gjejmë se cili është numri, është midis 1-shit dhe 36. Zoti të jep mundësinë të ndihmosh të tjerët. Bëjmë mirë për të tjerët, po e vërtet. 069 20 47 299 është numri i telefonit për të bërë mirë për të tjerët. Bëni mirë. Për të luajtur nga 1-shi në 100. Tani e bukura e kësaj është që e ke parasysh është kënaqësi shumë e madhe kur le të themi të ndjekin grup mosha të ndryshme. Pra nuk është se shihesh ose dëgjohesh nga vetëm një kënaqësi të veçantë, po. Se jep tek të gjithë njerëzit. Është vërtet. Pra të thonë dhe fëmijët për shembull, shtrak shtruk kur të shohin në rrugë, po të thotë një person më i madh mosh. Shtrak shtruk. Par ditë akova një aktore të njohur të teatrit dhe unë e gjej shtrak shtrukun tha çdo herë dhe bashkë me burrin e atje. Kështu që le të shikojmë çfarë ndodh sot. Ndërkohë, kemi një telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si quhesh? Zana. Zana. Po. Zana, atëre, Zana ti je në Tiranë? Po, po, në Tiranë. Shumë mirë. Numra i është nga 1-shi tek 36. Aty midis është. Kujdes, Zana. Mos shko shumë poshtë. 32-shi? 32. Jo, Zana, është më i vogël se sa 32-shi. Faleminderit shumë, gjithë mirat. Faleminderit. Ciao. Ditën e mbar. Zana, ai ti i the që i the që të mos ndihmo? Edhe ndihmova vetë. Edhe ndihmova vetë. Mos shko shumë poshtë. Ta bëj kjo lojë ndoshta. Po, po, s'ka çfarë. The fake engine. Bujare muçaj. Sot do kemi ne ata bujare. E bëjmë radhë, ne kalojmë një njëri tjetri. Ishte ti bujare apo? Engine pa zonë. Njerëz, nëse jeni të interesuar 069 20 47 99. Vetëm emrin bujar kemi për pasim. Është në telefon tani, ai është në Durrës. E sa të mirë mëngjes. Mëngjes. Është kënaqësi që flasim me Sat, po të është reduktuar, po themi, lodhja e këtij mëngjesi sepse ke numra tani vetëm nga 1-shi tek 32. Ka 1-shi tek 26. 26 të thotë. Wow, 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 wow. Është një numër më i madh se sa 26, ai sa të na vjen keq. Faleminderit, gjithë mirat. Por ke bërë një punë të mirë. Lere mos e pirë. Oh. Jo vërtet. Notën 10 për sot. Po, e gjithë. Nuk fitove gjë. Ju afro shumë. Kjo vjen dhe më i natë kur i afrohesh shumë. Pra jemi nga 26 në 32. Po je kështu 7 numra larg, nuk din se po. 26. Kemi telefonatën e fundit për momentin sepse nuk kemi më minutash. Po. Mirëmëngjes. Alo. 5 numra janë në lojë. Mirë. Nga 26 në 32, 5 numra. 5 numra, po. Okej. Mund të jetë 27, mund të jetë 28, mund të jetë 29, 30 ose 31. Tani është si të peshkosh në një akvarium. A shkollaj, hedh grepin në akvarium ata peshë. Do vin atje. Kështu që Eli? Mirëmëngjes Eli. Si je? Mirëmëngjes. Mirë, faleminderit. Çfarë po bën Eli? Unë ja po bëm gati për punë. O sa mirë. E nisim ditën bashkë edhe me këtë lojë ndoshta del fituese nga shtëpia. Ke një limit, një çik më të mirë se pjesa tjetër. Jemi nga 26 në 32. Po. Zgjidhni numrin. Çfarë numri zgjidh? Unë them 29. 29 thot Eli. Eli, ishe kaqafër. Okay. Është numër më i vogël se sa 29. Eli, faleminderit. Shumë faleminderit. Gjithë të mirat. Gjithë mbar dhe ju faleminderit. Për qafime. Kështu që do të luajmë më vonë, do të luajmë më vonë sepse loja mbaron. Por ke bërë një punë të mirë. Minutazhi mbaron këtu sepse duhet bëjmë tani rekrutimin e shtrak shtrukut, kështu që kanë mbetur edhe një herë. Le të bëjmë një rikapitulim. Jemi nga 26 në 29. Nga 26 në 29. Pak më vonë do të rihapim telefonat për të luajtur, për të gjetur atë numër dhe një fitues për sot, ndërkohë që bëjmë tani edhe rekrutimin e shtrak shtrukut. Dhe tani loja e preferuar e shqiptarëve. Shtrak shtruk, shtrak shtruk.
në Wake Up. Fjalia e lehtë e shtrak shtrukut për sot. Edhe pas dy divorcesh, Silva pret shtrak shtruk e kaltër. Samir beso ka 100%. Edhe pas dy divorcesh, pra ka kaluar dy divorce, Silva e pret ende këtë shtrak shtrukun e kaltër. Shtrak shtrukun e kaltër pret. Sa dim çfarë është? Ushtar. Vetëm Silva e di. Edhe pas dy divorcesh, Silva pret shtrak shtrukun e kaltër. Mirë, pa, sa të gjeni u shpret Silva. Optimiste, shikon pjesën e mbushur të gotës. Hopeless romantic, po. Hopeless romantic, bravo, shumë e mbir.